Bukurë, as politik, as gjë, sportive, komplet. Ta bëjmë një kohë një, si stadium. Ole, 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 ole. Stadium, ja pra, sportive, shikon që kur përpiqesh ja del salsa, ja del, ja del. Fundit një ndeshje është. Ndeshje është. Dhe për ta bërë pak më interesante këtë ndeshje do të ftoj në skenë më një herë dy kapitenët e skuadrave kundërshtare që sigurisht do të na shpalosin përpara nesh strategjitë e tyre. Po. Këtu në Autotonus 2015. I presim. Mbrëma, mbrëma, mbrëma. Avash, avash, avash. Desni. Avash se... Direkt, fillojmë direkt me pyetjet, ha? Po, pyetja e parë në fakt është e njëjtë për të dy. Ku e bazoni ju besimin në fitoren tuaj? Po. Besimin në fitoren tonë e bazojmë te skuadra ime, e cila është përbërë nga djemtë dhe vajza që janë shumë të talentuar. Përveç kësaj, që ti jesh pjesë e skuadrës time, duhet të kesh parasysh tre gjëra. E para të paguash dritat. E dyta të shëmbësh gjendet time pa leje. Dhe e treta të kesh mendim të lirë, pra mendimin tim. Juve... Do fitojmë apo jo? Do fitojmë apo jo? O? Zoti Basha? Unë e kam filozofin shumë më të mirë dhe me pak fjalë. Ne e bazojmë filozofin tonë si parti, tek Partia Demokratike tek unë. Kaq? Do fitojmë apo jo? Do fitojmë apo jo, se harrova! Atëre, bëjmë gati, mediat kanë ardhur, të gjithë janë gati. Po, po. Stadiumi është mbushur, kemi po. Ndonjë kështu? Po, po. Kush filloni parë? Po, po. Se hedhim atë lekun që ndajmë fushat. Po, po, po. Okej. Po ndajmë fushat? Po. Kur do shkoj majtas dhe kush djathtas, ha? Nga porta majtas. Dakor. Ti çfarë zgjedh? Pil. Pil. Kok. Kok. Pil kok, ha? Pil. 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 Rof Partia Demokratike. Ha, një sekond. Një sekond, një sekond, sepse kjo që ka pil edhe këtej edhe këtej. Si ka mundësi? Doktori ma dha mua. A, doktori ta dha, ha? Nuk quhet. E pa atere, atere, ne ju lëmë ta vendosni vetë se ku do i ndani anët e fushës, okej? Okay? D'akord. Po qarë është pili njërë? Pili? E. Po s'ka nësi qarë është pili? A them unë, pil e shkurtimi fjales kopil. Jo, jo, sincerisht. Kjo është e papranueshme, është e papranueshme dhe deri sa ju të bini në konsensus se cili do të ketë fushën, nga cila anë do të jetë fusha juaj, neve do të ftojmë këtu gazetarët e TV Truthit për të marrë ato kronikat e tyre përkatëse. Le të fillojmë ndeshja! Le të fillojmë ndeshja!